بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد ترسبكتور شيكوس السلام عليكم ورحمة الله وبركاته من سبيلنا نتاكم تري ما إميسيون faqja jon elektronike ose adresa jon elektronike është e hapur për ju që ti dërgoni hallet tuaja, problemet tuaja të cilat kërkojnë një zgjidhje, një zgjidhje të matur, të cilat kërkojnë një rrugdalje pa pasoja dhe ne duke i përzgjedhur ato që janë më interesante, ato që janë më të nevojshme të trajtohen në emisionet të tilla pra vizuale i japim përparësi atyre hallave që janë më të përgjithshme pra krahasimisht me disa ë emaila që na vijnë me probleme të jetë të jetë të ngushta që kanë të bëjnë me dikë. Jo që nuk janë probleme, jo që nuk janë halë, por do shta nuk meritojnë që ne t'i qasemi gjërë dhe gjatë këtu në emisionin tuaj kam një problem. Do të fillojmë me një tem që një motër muslimane ka bërë në formë të pyetjes dhe ka hapur një të quaj pik të nëzhet të bisedimit. Edhe unë e kam përgjithur që këtë, në këtë emision, këtë halë, të saj, i cili fillimisht duke se i gjason një pytje të thjesht, e cila pytje do të mërë të përgjigjim brenda më pak se si një minuti, por dëshirë që ti qasemi këti halë, këti problemi pasi që shumë prej motrave besimtare preokupohen me këtë problematikë. Dhe shumë prej motrave besimtare e edhe më shumë prej vëlezërve besimtar pra përgjësi muslimanët. Kanë e, nevoj që të din disa dispozita lidur me temën që prek këj problem i sotëm. Pra jo vetëm njëra gjeni, por në përgjësi njerëzit që kanë interesim të dinë më shumë rreth Islamit, për Islamin, ju intereson çështja që ka të bëjë me mbulesën. Se çfarë refleksione ka mbulesa? Për çfarë Allahu i plot fuqishëm e obligoi besimtarën që të mbulohet, cili është objektivi kryesor imbulesës dhe disa praktika që dalin nga ky rregull i madh që Allahu i plot fuqishëm e ka vu për gjinin femrore. Allahu i plot fuqishëm me komplet shëriatin e ti ka synuar që të ruaj në derin e besimtarëve ruajtja e nderit është një objektiv ndër më për të cilat Allahu ka vendosur rregull në këtë tokë. Allahu ka krijuar njeriu e parë, Ademin alayhis salam vet. Dhe nga Ademi krijoi Havën. Krijoi njeriu e dytë pra që mund të quhet në një mënyrë pra krijesa njëri që erdi panën me baba. E kundër ta e rastit të pejgamberit të Allahut Isajt a.s. i cili erdi me nën pa baba. E kundër ta e regullit të përgjeshëm të njerëzimit që rendi e do dhe kështu mbahet rritet, shumohet numri i njerëzve që ata të linden nga babaj dhe nëna. Allahu në këtë mënyr e përshkruan se përhir të njerëjut kryoj palën tjetër. Wa min ajatihi en lakum min enfusikum e zvaja, li teskunu i leja. Prej argumenteve të ekzistimit të Allahut është që nga mesi i juaj o njerëz krijoi bashkëshortët. Pra xhinin e kundërt. Krijoi femrat për juve o meshkuj, krijoi meshkujt për juve o femra. Lites kunu ileha, që të gjeni prehje të kënjëri tjetëri. Allahu i plëtë fuqishëm Po ashtu thot, ja e juhën nasu, i teku rabbekum, i khalakakum min nefsin wahide. O njerës, keni dëro zotin tuaj, i cili ju kryojnë nga një qenje, wa khalaka minha zaujëha. Dhe nga jo qenje, pra nga ademi, kryojnë bashkëshortën e ti wa batha minhum ma rijalan katiran wa nisaa Pra këtyre dyve nxorri pastaj burra shumë dhe gra shumë Allahu i plot fuqishëm pra në këtë mënyrë krijoi çiftin tek njeriu dhe ndonse edhe njëri edhe tjetri njeriu nuancat e tyre edhe në krijim, edhe në e, aspektin pastaj shpirtëror, kur e them shpirtëror, e kam fjalën tek fuqia, dimenzioni i mendimit intelektual e tjera, ka bërë dalime të vogla dhe këto dalime janë që i veqojnë të dy gjinit. O lejse dhe këru, këll unë tha, nuk është pa dushim e mashkulli si kur femra. Ato dallojnë dhe për dalimin e tyre të konstruktit të tyre, të fizikut të tyre, nuk ka vështërsi që të kuptohet. Por, për dalimet pastaj që vinë krahas këti dalimi esencial, në jetën e tyre të përdishme, njerëzit këtu fillojnë me dëshirën e tyre, ta humbin rrugën dhe disa nga egoja për uh, të treguar kinë se një barazi e cila është e pa barabartë në realitet. Një barazi e cila nuk përkon me fuqin dhe përgjësit që i kemi në tokë. Pra, nuk mund të thuhet se femra duhet të jetë e barabartë me mashkullin, e që edhe ne jemi për barazi, por për barazi proporcionale, jo për barazi të pjestuashme në dy pjesë, gjithë shka të delë pra e, në mënyrë të barabartë me shifra. Dhe këtë do t'ja gjasoni me një shembul, nëse një i rritur, prindi po e po zëmë, dhe një fëmi, 50 vjeqarë fëmi, së bashku dëshirojnë që ta bartin një materje e cila ka një peshë po e zëm 50 kg. Fëmia është interesuar që të ndihmoj prindit, por edhe prindit ka nevoj që të ndihmojt nga këtë fëmi. Dhe punën e barabartë që do të bëjnë këta, nuk do të jetë pra ndarë në 25 kg për se cilin përson për, për i tyre. Por, do të ishte normale që këtë fëmija 5-6-10 vjeqë të kishte përshamë 3-4 kg, 5 kg, varësisht prej fuqisë tij, po të ishte 10-15 vjeçar, për shembull, do të mund të i barte edhe 10-15 kg. Ndërkaq prindi e bart pjesën tjetër që mund të jetë 40 kg, 45 kg, 35 kg e tjera. Dhe kjo është ajo barazia që duhet të përqohet në të gjitha fushat e jetës e edhe në atë që do të quajmë barazia gjinore. Pra femrave të jepet vendi i merituar proporcionalisht me mundësit dhe kapacitetet e tyre. Duke pasur parasysh se femra lind, mashkulli ndihmon në lindje, është kaktar, por nuk krynë një proces të tilë, atër vetë vetiu kërkohet që ata të trajtohen pastaj edhe me ligje ndryshe. Për këtë arsye kemi përmendur edhe në takime të më hershme, se femrën Allahu nuk e ngarkoi me detyrën e sigurimit të jetës financiare ose të aspektit financiar për të bërë jetën si femër. Ajo si nën është e liruar, pra obligohet fëmia që të bëjë një gjë të tillë, si motor është e liruar sepse është i vëllai ai që kryen një obligim të tillë. Si bi patjetër dhe me, me prioritet është e liruar sepse babai është ai që kujdeset për të. Por edhe si bashkëshorte është e liruar sepse burri, bashkëshorti është ai që kujdeset për të pra në aspektin financiar. Dhe ajo detyrë që e ka nuk është në gjendje as një mashkull ta kryej. Dhe detyrën që ajo është në gjendje ta kryej është pastaj e përkryer në të gjitha aspektet pra sikur të te kalohi qështja e lindjes, si kur të imaginonim se një femi mund të vjen edhe në ndonjë një mënyrë tjetër, atër qëfar të i bëhet rritjes së femis? Dikush mund të thotë, por edhe kjo e ka zidhjen se jo e, gjdo femi është i varën prej gjirit të nënës, pra prej qumështit që den nga nëna. Ne mund të themi se po, por kur është kush është ai që i ofron fëmijës atë dashurinë amnore, të cilën të gjithë psikologët pa kur far dallimi e pohojnë se femra është e dalluar në atë aspekt karshi mashkullit. Edhe ai është prind, edhe ai ndihet i afërt, mirë po, babai është më inferior për fëmijën e vet se sa nëna. Atëherë, pra, këto ndryshime që janë tek dy gjinit, me do mos që vinë thash edhe obligime e, për njërën gjinit më shumë se për tjetërën, ose ndryshin nga tjetëra nuk do them më shumë, e në këtë rast është që është e mbulesis ajo që e, e specifikon femrën që ajo kur të del në rrugë, kur të del para njerëzve, kur të del pra në e, e vende ku ka njerëz të huaj, qofshin ata brenda mureve të shtëpis apo diku tjetër, ajo është e obliguar që të mbulohet me mbulesin islame. Mbulesin islame të cilën djetarët e kanë përmendur me detajet e veta e, në për literaturën për se se qëfar ajo du të bëjtë. Natyrisht se kjo nuk është privem as pak prej të drejtës për jetë të lirë. Mbulesa për femrën është nderë, sepse jep ndershmëri. dërshmëri. Gjithë njët duhet ta përmendim. Nuk sënojmë me fjallën ndershmëri të themi se kush nuk e kam mbulesin, është në të kundërtën. Jo, në themi se nuk përcakton mbulesa apo ajo që ne e quajmë shamia, nderin e dikuj, më shumë sësat të dikuj tjetër, sepse mund të ketë raste që një shumë e devotshme, një shumë e ndershme, një shumë e ruajtur në aspektin moral, të jetë pa shami dhe një tjetër e cila bardh shamin, por ndoshta nuk është e të njëjtit nivel në moral. Madje me këtë të parë, por megjithatë, si rregull mund ta themi se dikush e performon ndershmërinë me vepra e dikush edhe me pamjen e jashtme ashtu si kur ka kërkuar Allahu, se fundja, kjo nuk është një vullnet i dikuj që mund të përz, përcaktohet për bartje të shamis apo jo. Kjo është jeshtë detyr shëriatike e vendosur nga ana e Allahu të fuqi e kërkuar nga ajë në mënyrë të prerë që një besimtare duhet ta dëgjoj fjallën e Allahu dhe duhet ta respektoj urdrin e ti për mbulesë. Andaj, këtu mund të themi se një femër e mbuluar e ka veshjen më të ndershme, se sa një tjetër që është e pambuluar, pra themi për veshjen e tyre, me dojmos, sepse femëra e mbuluar të respektuar shikus në vet konstruktin e saj, me vet veshjen e saj, si kur u thot syve të tjere, mua mos më, mos më shiko, sepse nuk duat që të më shikosh. Me mua mos flit, sepse je i huaj i për mua dhe unë nuk duat të flas. në mua mos ngull shikimin tëndë, sepse unë kam vendosur një mbules e cila e, ndan shikimin tënd prej trupit tim. Andaj Kjo është mesajji i mbulesës që në të kundërtën nuk është mesajji e, nga jo mbulesë. Sepse, e, një vajzë, një femër, e cila del pa mbulesë, si kur thotë se unë jam e barabartë për sytë e gjithve, jo vetëm aj që me ka të afërmë, apo bashkëshorte, ka të drejtë që të me shikoj, por unë jam e hapur. Për ndryshe, do të e, vinim në pamundësi të vazhdimit jetës, nëse femrat të gjitha dalin në rrugë, pa veshje dhe të njëtën ko, do të kërkohej prej njerëzve që të mos i shikojnë, sepse kur ato dalin nevoj dhe pa nevoj, në rrugë dhe qarkullojnë ndoshta me numër edhe me të madhë, dhe veshja e tyre është shpesherë e ekstravagante e cila nuk përkon me ndonjë normë morale të veshjes. Atëherë është problematik e, rasti kur kërkohet që me shkujt pra të mos i shikojnë, sepse unë kam dalur kështu, po ti mos më shiko. Jo që dua ta arsujetoj shikimin se prap për me shkujt mbetit ngellit endaluar që të shikojnë ato femra, por vërtet e, në rast se ndodhë që dikush të shikohet dhe ajo është pra provokative, atëherë duhet të kemë parasysh se e, me atë rast, ajo ka provokuar tjetën dhe shumë shtete e, e kanë pa tjetër si për masë të dënimit, e, kur është për shemullë dhuna e, në moral ose gjërat e njashme, është sikur se vetë vjedja. Nuk është njëjtë sikur dikuit tja vjedhësh mallin të cilin e ka mbyllur, të cilin e ka fortifikuar mirë, dhe sikur kur dikuj tjetër për shamu i cili e ka lën kuletën e ti, e ti, e, në automobilin e ti, në veturin e ti, në pamjet të jashtme dhe e provokon dikë dhe të njëtën ko ka lën edhe e, dyrt e, hapura, ose dyrt të mundshme për të hapur, nuk ka vendosur qelsin. Nuk është rasti i njëjtë, nuk është dënimi i njëjtë, ndonë se që të dy rastet quhen hajni ose vjedhje. Pra, edhe në këtë rast, një femër e cila nuk mbulohet, atëherë është pak më, më problematike që është ja e kërkimit që të mos shikohet, sepse ajo thjeshtë e, e ka vendosur vetë të hapur para të tjerëve që të shikohet. Pra, mbulesa është adresë e ndërshmërisë mbulesa fetare islame është shenjë e cila femrës i jep e, dignitetin dhe moralin e lartë që flet për një ndershmëri dhe për një gatishmëri që ajo të mos preket, të mos cenohet, të mos shikohet nga syri i sumur i njerëzve të ligj që dalin në rrugë. Mirpo, nganjëherë, pra kjo duket se është e vështirë të mbahet shamia. Sikur shumë femra mendojnë në vetë vete se unë kam dëshirë të abartë shamin, por vërtet është vështirë 24 orë të bartët shamia. Dhe i duket se e, bartja shamis po e fut atë në një rrugtim i cili është pa mënyrë të sakt të daljes. Ose pa ndë një mënyrë e, të arrishme, të prekshme të jetesis. Ju duket njerëzve se privohen nga shumë të drejta në këtë jetë të përdithshme, por dhe të njëtën ko, vështërsit për bartja në shamis vetëm sa thelohen. Marrin shembuj të ndryshëm, sidomos marrin për shembul e, stinen e verës, kur thonë se në verë bën vapë e madhe, dhe nga ajo vap është e paimagjinueshme se si një femër do të mund ta barte shamin dhe mantilin e saj. Mirpo ne duhet të themi të respektuar shikues. Ligjit të Allahut mos të ndoni ti përgjigjeni me argumente e logjike, sepse argumenti logjik gjithnjë e bart dhe anën tjetër të medaljes. E sidomos pra në vendet tona, Atëherë, a më e pa imaginushme është që një femër në temperaturat e larta në vendet tona të bartë shamin në, në stinën e verës, apo thjesht është më vështirë që një femër të ecë e zbuluar dhe madje në zbulimin e tyre ka teknika që nga njëherë dëtyrohen që të kenë fundat të shkurt, përshkak se ashtu e do moda, ashtu e do E rendi, pra në ato ditë të dimrit që nuk janë të pakta, nuk janë të shkurta në vendin tonë. Dhe shikuar temperaturat një vjeçare në vendin tonë nuk mund të themi se vap bën më shumë se sa ftohtë. Pra thjesht me këtë argument do të dilte se ë diku 7-8 muaj njerëzit këtu obligohen të mbajnë shami, për 3-4 muaj do të ishin do e, të liruar nga shamia. Dhe të dilte nga kjo, se në botën arabe, pra ku nuk bën tëftot, ku nuk eksiston stina e dimrit, atër ata nuk pas kanë mundësi, ose nuk pas kanë arsye fare të abartin shamin. E kunder të ato të delë se në vendet e Rusisë, në Sibiri e tjera, a në çdo kohë ndoshta detyrohen që të bartin shamin e kështu me radhë. Pra nuk është ky argument me të cilin mund të e, të vazhdohet ndonjë debat se duhet apo jo të bartë shamia. Dhe e, këtu njerëzit nga padia e tyre, por normat e shariatit se çfarë të, të veprohet në rast se një femër vendos shamin, a është e obliguar që ajo ta bartë shamin 24 orë? Ata në fakt është e, një rregull i pashkruar, po e quajmë se shejtani Njerëzve që kanë hezitim për të bërë një veprim të mirë u amblyn rrugët me e, hapjen ose shfaqjen e dilemave para syve të tyre se një vepër e tillë nuk mund të arrihet ose nuk mund të realizohet. Mendo si mendojnë njerëzit kur e, kur dëshirojnë të falin të peskut e namazet. Ata thonë, unë sot kam mundësi, por do të vin ditat që nuk kam mundësi dhe për këtë arsye nuk po filloj fare të falem. Ndërkash, kur hynë në namaz, e, ata që këshin bërt nga në vetë vetë, se kur të fillot të falet në namaz, atëherë jeta ngarkohet sepse janë peshen në ditë dhe gjithë shka fillon të mërë angazhim serios vetëm për namazin, ndërkash punët e tjera do të mbesin anash. Ata me kalimin e kohës do të kuptojnë se namazit vetëm ju s'jellë E mundësi të organizimit jetës pra një orar më të mirë, më të organizuar sësa kur nuk është falur namazi. Të këtidh janë njerëzit pra femrat të cilat mbulesen e shikojnë si një hendikep të tyre, si një pamundësi, si një paafcim të jetës të tyre të përdishme. Dhe ne ju themi me përgjësi se shamia është shumë e letë për të bartur, sidomos kur respektohet jetesa, mënyra e jetesës islame, por do ta detajojmë kët pak më tepër pas një pauze të shkurtër që do ta bëjmë të nderuar shikues. Ne do të kthehemi pas pak, ju qëndroni me ne. Assalamu alaikum, mirë se vini në pjesën e dytë të takimit tonë. Kam një problem. Ishim duke folur në pjesën e parë për shamin. Rëndësin e saj dhe të njëtë në kohë, unë dalëm të këpika se shumë njerëz, shumë motra, besimtare, shumë muslimane, e dinë se kanë obligim shamin, por i përtojnë bartjes së shamis, kur mendojnë se shamia do t'i fut në një jetë të re, në një organizim të ri dhe do t'i fut në një mënyrë të paralizueshme të bartjes së shamis, pasi që vin situata të ndryshme, vin momente të ndryshme në jetë, vin temperatura të ndryshme kur uh, një femër që mbulohet ajo duhet ta mbart shamin pastaj në çdo kohë dhe në gjitha këto situata dhe do të jetë e pamundur. Ne themi se ë uh, shamia nuk është e tillë absolutisht dhe bartja e shamis nuk bën një hendikep të tillë. Atëherë, do të kishim e, thënë se shamia është e obliguar që të vendoset gjithë një kur një femër balafachohet ose është e ekspozuar që të takohet ose të balafachohet me një mashkull të huaj. Mashkull i huaj quhet personi me të cilin i takon femërës të martohet, ka të drejt të martohet çdo mashkull i cili është i mundshëm ligjërisht që të kërkoj dorën e një femre për bashkëshorte, edhe nëse kjo kur në jetën e tyre nuk ndodh, kjo mashkull konsiderohet i huaj. Dhe naturisht, një femër ka uh, prej të afrme të tyre ka një numër shumë të vogël. Sa do letjet familja e madhe, e zgjeruar, ata janë numër i kufizuar. Është babaj, janë disa vëllezër nëse janë pavarësisht numrit të tyre. Pastaj eh, janë dajallarët, agjallarët, gjyshrit pra nga babai dhe nëna. ë eh, këtu përfundon ai rrethi me të cilin femra mund të qëndrojë eh, duke eh, mos pasur nevojë që ta vendos shamin. Në këtë kuadër hyn edhe vetë bashkëshorti, pra burri i asaj gruaje, që ajo në fakt pra nuk obligohet që të bartë shamin para këtyre. Nuk do të zgjerohemi sepse nuk është tema jonë që të detajojmë pikrisht kur ajo mund të hiqë shamin, por janë edhe disa rastet të tjera që janë e, më të ralla bëjnë vaki ndodhin pra e, në realitet, por që ajo mund të mos e bardë shamin. Por në të kundërtën, të në gjithë njerëzit, ndonë ajo ka një bashkët, ka një burë, mirë po praktikisht, kjo është regulli, ajo do të mund të martohi edhe me tjetin, po të mos e kishtë i këtë burin, ose në rast se i vdes kjo buri, ose shkurërzohet nga kjubur, kjo bur, atëherë kjo do të jetë i lirë që të martohet me kët personin tjetër, pra ky personi tjetër është e ndaluar që ta shoh Pashami në çdo kohë dhe në çdo situatë. Shtrohet pyetja në sa herë në ditë një femër e, takohet me njerëz të kësaj kategorie. Pavarësisht pra e, detyrave dhe mënyrës së jetesës, femra nuk obligohet për ta bërë çamin më të e për se kur takohet me këta njerëz. Dhe kjo është relative, një femër e cila është në ambient familjar dhe sa të shumta janë femrat e tilla, edhe ato që punojnë, edhe ato që arsimohen, edhe ato që kanë ndonjë angazhim tjetër jashtë shtëpisë, shumica e kohës e kalojnë në shtëpi. Kur e them shumicën e kohës, jo vetëm brenda 24 orëshit që i kanë diku 16 orë, 15 orë që i kalojnë në shtëpi, por edhe brenda atyre 365 ditve duke mos logaritur vikend dhe pushimet e festave tjera, me gjithatë si femër, e pushimet i ka më të shpeshta e mos të flasim atëher kur edhe është në periudën e lindjes të gjithënjes e tjera që i takon pra pushim. Po flasë për kategorin që punojnë dhe ne në vendin ton të respektuar shikues, pra ankohemi me mbi 40% të popullatës potenciale për punë që se nuk punon. Është fjala për meshkujt e të mos flasim e, për femrat që numri tyre i pa punësuarve është edhe edhe akoma më i madh. Pra bëhet fjalë se shumica e femrave jetojnë në ambiente familjare, kështu që nuk obligohen ato periudha që ato të bartin shamit. Pastaj, Ato nuk obligon të bartin shamin para femrave. Pra edhe kjo është një mënyrë tjetër e cila e letëson jetën e tyre. Nuk obligohen që të bartin shamin para femrave dhe zakonisht, gjdo femër e cila kur ri me dyke, zakonisht është e gjinisë vetë. Unë nuk po flasë për femrat e në mosh adoleshente që ndoshta ndër e tyre e moshës duke ua zbukuruar atyre djalli, shejtani, veprat e ndyta, ndoshta do ta mendojnë se jeta me mashkull është të huaj, sidomos është jetë interesante dhe takimet me ta jenë e, gjithka interesante. Mirë po ne themi se një femër normale, e ndershme, një femër e cila këshyr punën e vetë, jetën e vetë, nuk ka dëshirë që të qëndroj me meshkujt e huaj, edhe nëse është kjo e hapur ose është liberale në jetën e vet ose është pa komplekse, pa ngarkesa të tjera. Pra, natyra është e tillë se femra më shumë dëshirojnë që të qëndrojnë me femra dhe të njëjtën kohë bisedat e tyre janë më të ndërlidhura, dertet hallet e tyre janë po ashtu më të përafërta. ë vlen të përmendet femrat të cilat kanë kuotën e përfaqësimit në parlamentin e Kosovës dhe në qeveritë lokale ose në asambletë komunale kanë një shifër që obligohet me ligjin e zgjedhjeve pra që 30% e tyre të jenë femra. Kan arritur që femrat të bëjnë grupin parlamentar të femrave dhe të gjitha ato zënka, të gjitha ato gara oponente, partijake, të subjekteve politike që përfaqësohen në parlament, femrat kanë arritur që ti të kalojnë dhe të kenë për hallat e tyre të përbashkëta një ta quaj një union të tyre, një grup parlamentar të femrave të cilat nuk i dëgjojmë se e, aty krijojnë paqartësi, krijojnë ndonjë situatë pa përpushmëri së mendimeve, e tjera. Ndërkaç nuk janë në gjendje me shpirt ta bëjnë një gjë të tillë. Pra, vet natyra e femrës dëshiron që e, të qëndrojë me femra. Pra, jeta e tyre në këtë mënyrë është më shumë që kur qëndrojnë me dikë të huaj, ajo është zakonisht femër dhe në atë rast femra nuk obligohet që të mbulohet. Derti i kësaj motre që bën këtë pytje e që unë ende nuk e ledzova qëllimisht, bëra këtë hyrje po e quaj të situatës, thot kështu jam e, e fejuar dhe e martuar në një farë mënyrë, pra është e bërë një kah dhe brenda një muaji do të shkoj të jetoj me burrin tim si duket, pra është fjala ë është e, jashtë vendlindjes burri. Pra do të shkoj tek burri im inshallah. Mirë po, jam në dyshim. E di që në bazë kam të deri të heq mbulesën në prezencë të grave musliman. Kjo motër shihet se ka devotshmëri në bazë të pyetjes Allahu i di të fshehtat dhe zemrat e secilit, por ne kem shumë të drejtë të gjykojmë me këtë që e shohim para vetes. Ë, thot kam frikë që ato gratë që un do të çndroj nesër me to, pra të më përshruajnë tek meshkujt e huaj, pra tek vëllezërit e tyre, tek bashkëshortët e tyre e e kështu me radhë. Pra, kjo motër nuk e diskuton qështjen se duhet të jetë mbuluar para me shkujve, kjo nuk është e, tem e diskutushme. E diskutushme është tema se a mund të qëndroj para femrave të cilat mund të përshkruaj një femrë tjetër, pra, se si është veshja saj, se si e flokët e saj, se si është jetë asaj e brendshme, e tjera, e, kur ato qëndrojnë dhe kjo, për shembul, lirohet para tyre. Nëse janë ato femra që nuk falen dhe nuk e kuptojnë mirë besimin apo ndoshta janë në gjendje edhe të bëjnë mëkate duke përfshirë edhe vetë shirkun nga mosdia, a mund të lejohet që unë të zbulohem para tyre? Nëse mund të më sharoni se në cilat raste më obligohet të mbajmë bulesën nën në prezencën e femrave të familjes së bashkëshortit tim. Pra, kjo motor sikur ndjen se familja e gjerë e bashkëshortit nuk janë në nivelin fetar, sa kërkon kjo motor. Dhe rrjedhimisht kjo do të obligohet që të qëndroj me të afërmet e bashkëshortit, qofshin e, ato të familjes së ngushtë apo të gjerë. Dhe e di se kësaj do t'i lejohet që të e, mos e ketë shamin, mos e ketë mbulesën në çdo kohë dhe në çdo situatë, atëherë çfar nëse ato nuk janë në gjendje që ta ruajnë sekretin e një femre e cila zbulohet në besim para tyre. Të respektuar shikues. Ju motra të nderuara, sidomos kjo që ka bërë këtë pyetje dhe ato që janë në këtë hall, është e vërtetë se jetojmë në një kohë kur ndajat private pak se mbesin të izoluara ashtu siç dëshirojmë ne. Pra, edukimi shpirtëror i njerëzve du të jetë në nivel të knashëm të mos bëhet përshkrim gibet për askënd në mos pranin e ti. Pra, derisa të përshkruhet detajet e një femre sepse ajo është zbuluar para një femre tjetër dhe ajo në vend se ta mbrojë të jetë mbulesa në vend të mbulesës, ajo në fakt mundohet që të shikojë edhe më tepër, jo vetëm të përshkruaj, por dëshiron të di edhe nga jeta private e kësaj të parës që më pas të jetë në gjendje të i përshkruaj burrit të vet gjëra jo interesante, jo të nevojshme, që nuk janë të dorës së parë për te e që nuk janë me interes që ai ti di ato. Dhe kjo natyrisht se nuk na shërben pozitivisht. Nuk na duhet. Kjo është shkatërruese dhe në fakt njerëzit edhe e diskutojnë një gjë të tillë. Disa dietar kanë përmendur se femra para femrave muslimane mund të heqë shamin, kurse para femrave mos besimtare nuk mund të heqë shamin. Mirë po, ne nga kjo, do t'ju preferojmë të lezoni ajetin 31 të surës e nur, të cilin edhe do t'a japim në fund të këti emisioni pra të titruar dhe të lezuar. Kuptimin e ti edhe në gjuhën Shqipe. Allahu përshkruan se femrat janë të lira, që para femrave të mos mbulohen. Dhe mendimin dhe është të mëjë sa këti djetarve është se nuk do të ketë këtu dalim në mes të besimtareve dhe jo besimtareve. Pra të gjitha janë të barabarta në këtë rafsh dhe femra muslimane mund të jetë e zbuluar para tyre. Mirë po, ajo që ne e themi, se zbulimi që bëhet para femrave, nuk duhet i të i kaloj kufit e normales. A i zbulim do të jetë i njëjtë si kur femra që qëndronë para babës vetë, para vëllaj të vetë, jo para burit të vetë. Pra qëndronë para njerëzve të afën. Shtrohet pytja, qka a jo zbulonë para babajtë? Ndërsta, këtë pytje që unë po e boj, vërtet, është qëtsu se kur dikush mund të thotë hoqë, por një femër sot në rrugë del në veshje te për ekstravagande, atëherë nuk diskutohet se si ajo që ndronë para babajt vetë. Ka humbur marja tjeshtë, Allahu në ruajt. Humbja marës është shenjë jo e mirë për besimtarët. Humbja e marës është shenjë jo e mirë për njerëzimin. sepse marja turpi është pjesë e besimit pa dushim. Kura jo humbet, pra është humbur një pjesë e besimit, dhe Allahu sjellë përmes mes turpit gjëra që nuk mund të sjellë me asgjë tjetër pra prej aspekteve pozitive dhe kur ngrihet, kur pezullohet turpi, atëherë mos pyet për pasojat e mundshme të gjendjes së njëzve në atë kohë, në atë periud. Kësa i motre i themi, mund të qëndrosh pashami para atyre femrave, por mundohu që prap trupi jëtë të jetë aj që mbulohet, aqë sa duhet të mbulohet, zbulohet, aqë sa është e nevojshme të zbulohet. Pra mund të mos e kesh shamin, mund të mos e, i vesh kujdes duarve, pra mund të jetë pak manga ma e shkurt se sa normal. Në këtë rast mund të jetë qafa fyti që duket por jo më shumë. Pra thjesht pjesë organe të trupit të cilat në jetën e përditshme kur qëndron më e lirë femra mund të zbulon nga pak. Ose thjesht një femër, një nën e cila qëndron në një veshje normalisht me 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 normale para fëmijës së saj pra do të turprohej të që ajo të qëndron të njëjtë para fëmis, si kur do të qëndron të para bashortit me siguri. E, nëse ato femra ti vërenë se përshkruen, atër të kesh para syrë gjënahun, mëkatin e përshkrimit, të ti nuk e bartë, por ato e bartë. Vetëm nëse ti atyre ju je për më të teksuar. Mbaje sekretin intim, familjar, privat me bashkëshortin tënë. Mos i azbulo atë askujt sepse është një gjë e tjilë ndaluar me shëriatin islam. Mundohu që në bisedat e lira, edhe pse quhën të lira dhe janë të lira, të kap një tema serioze, të përhapësh fjallën Allah, të fusësh frikën që duhet ta kenë njerëzit ndaj Allahut. Të interpretosh ajete kuranore, hadithe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që e bëjnë jetën fetare islame më të dashur për dikë. Bisedoni për edukimin e fëmijëve sa temë e mirë dhe e nevojshme që të bartën përvojat për, për mënyrat edukimit të tyre sa më të drejt, sa më të pastër dhe sa më të lehtë. Le jenë bisedat e juaja kryesisht serioze, edhe nëse në ndonjë në ndonjë moment ato dalin nga rrafshi i seriozitetit, atëherë edhe ajo shaka le të jetë me e, krip, siç thot populli. Le ta ketë shijen e vet, le ta ketë pastaj mësimin e vet që del nga ajo, dhe të njëjtën një kohë mos ti tejkaloj kufit e normales. Pra, këtu duhet të përqendrohem motër e respektuar dhe ju të gjithë shikues se edhe kur e bartim shamin, edhe para femrat të, të, cilat janë në gjendje të përshkruajnë nga detajet tona, atëherë bisedat pra nuk mbulohen. Pra ki kujdes të bisedat se qfar po vepran. Dhe sot në përgjithësi me femrat të cilat e, mund të hapër zemrën tënde, konsidero në shumicën e rasteve se mund të bisedosh kështu edhe me bashurtin e saj në mënyrë indirekte, sepse ndështë ajo është kurështare që gjdo bisedë që e bën me dikët tjetër, tja transmitoj burit të vetë sidomos, domos, ndështë adhe familjarëve të tjerë dhe nëse ajo do të paraqiste ty si të pa moralshme, ose si fjalë në dyta që përdor, ose diçka të njashme, atëherë këtu vërtet janë e, gjera që jo vetëm për vetë vete, nuk janë të pëlqyshme, por interpretimi i tyre pastaj i ka konsekuencat jo të leta dhe jo të mira. Mundohu që ta karakterizështi bisedën, takimin me motra të natyrës dominuese për të mirë dhe të për të mbarë e jo e kundërta të dominohesh ti, të mbulohesh nga bisedat e tjera që e kanë parasysh se si nuse kur do të shkosh në një familje të re, e ke më të vështirë atë dominimin, por le të jetë arsyeja, le të jetë mendimi i pastërt ai i cili dominon sepse fjala e Allahut vetëm duhet të lëshohet në tavolinë ajo të depërton vetvetë ju. Nuk ke nevojë që shumë të bëhesh avokat i fjalës së Allahut, sepse Allahu atë e ka garantuar se ajo mund të depërtoj mirë, po ti derisa e shikon se ke mundësi që të kontribuosh për së mbari, atëherë bëje atë. Nëse fillon që të tallën biseda fillon e tillë që njerëzit tallën me fenë Allahut, nëse nuk ke aftësi për ta ndryshuar atëherë largohu nga ai takim, nga ai mezhlis, nga ajo ndej dhe bëhu kinse i ke punët e tua, angazhimit e tua dhe mos qëndro aty ku hidhërohet Allahu i plot fuqishëm. Duke ju dëshiruar juve dhe të gjitha motrave një jetë sa më të ndershme dhe sa më të lehtë në praktik, në praktikimin e mbulesës dhe obligimeve të tjera islam. Ju dëshiroj që Allahu t'ju jep forcat, që fuqizoj me iman të fort në zemrat tuaja dhe tu ashtoj krenarin për atë që e bëni për mbrojtjen e nderit, për mbrojtjen e moralit dhe para se gjithash për implementimin e urdhrit të Allahut për mbulesë. Mësoni rregullat, zbatoni ato dhe do ta shihni se jeta është jash zakonisht e ëmbël, kur asaj i bashkohet imani, besimi, sepse kush e ka besimin, a vetëm se e ka gjetë ëmbëlsin e jetës, ëmbëlsin e imanit, e cila nuk gjindet, nuk shiohet me besimet e tjera, me mnyrat e tjera të jetës. Dhe në një takim të radhës të respektuar shikus, ju përshëndes, es-salamu alikum, ورحمه الله وبركاته